Në degën e Partisë Demokratike në Shkodër brenda pak ditësh do të nisë organizimi i zgjedhjeve të reja për strukturat drejtuese të kësaj force politike. Një fakt i tillë është shpuar nga kreu aktual i degës së PD-s në Shkodër, Astrid Bushati, i cili i vlerësoi këto zgjedhje si një mundësi e mirë për të kthyer në identitet për këtë parti politike, e cila u ndëshkua me votë në zgjedhjet e 23 qershorit. Në ditët në vijim, dega e Partisë Demokratike do të fillojë analizën dhe zgjedhjen e strukturave saj drejtuese, të cilat uroj të bëjnë thesar nga rritjet dhe përvoja pozitive, po ashtu të ndryshojnë ato aspekte për cilët edhe votuesit shkodranë në nëshkuan. Duke i uruar Partisë Demokratike Shqipërisë dhe degës Shkodrës jetë të gjatë për të mirën e Shqipërisë dhe shqiptarëve, jam i bindur që dega Shkodrës do të jetë sërish si nga zgjedhjet e ardhshme në nivellet e vitit 92 dhe 2005, duke mbrojt demokracinë, duke mbrojt të drejtat e njerëzit, duke mbrojt vlerat për të cilat luftuam që në 91-shin, dhe për të kthyer shkodranëve shpresën për një Shkodër dhe për një Shqipëri si gjithë Europa. Deklarata e kreut të PD-s së Shkodrës u bë gjatë ceremonisë së 23 vjetorit të themelimit të PD-s, ku prezent ishte edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kjo feste gjën PD-n në e fazë ristrukturimi, ku ende edhe pse përfriten shumë emra, nuk ka asgjë konkrete sa i takon kandidaturave dhe emrave të mundshëm, të cilët do të garojnë për PD-n e Shkodrës.